Përshëndetje, në këtë video do të shohim ndërtimin e strukturave selektive të ndërthurura. Të ndërtohet blok skema e algoritmit që llogarit y-in në varësi të x-it. Siç e shikoni, është i paraqitur një sistem ku y-i merr vlera të ndryshme në varësi të x-it. Pra, rasti i parë, y-i është i barabartë me x në katror minus 1 përmbi x plus 1 për vlerat e x-it më të vogla se sa 0. Y është i barabartë me 0 për x e barazi me 0 dhe y është i barabartë me x plus 2 përmbi x plus 1 për x e më të mëdhenj se sa 0. E përkthyer kjo në kushtet e një algoritmi, do të kishim 3 raste. Kushti i parë, x më i vogël se sa 0. Dhe shpreha që do të ekzekutohej kur kusht të plotësohej, do të ishte y baraz x në katror, pra x her x, minus 1, pjesëtuar x plus 1. Rasti i dytë, do të kishim kushtin e dytë, pra x barazi me 0. Në këtë rast, do të ekzekutohej shpreha y barazi me 0. Dhe rasti i tretë dhe i fundit, do të ishte x më i madh se sa 0. Dhe shpreha që do të ekzekutohej në këtë rast do të ishte y baraz x plus 2 përmbi x plus 1. E shohim tani të ndërtuar në blok skem. Fillimisht ajo që duhet të bëjmë është të deklarojmë variablat, pra x-in dhe y-in që janë të panjohura tona. Të dyja vlerat i deklarojmë të tipit reale që t'i përfshim të gjitha vlerat. I shfaqim një mesazh përdorësit që t'i japi vlerën e x-it. E marrim vlerën e x-it me input dhe ruajmë tek variabli x. Pasi e morëm, nisim të kontrollojmë nga x i barazi me 0, pra a është x i barabartë me 0? Në qoftë se po, atëhere kryejmë vlerëdhënien. Themi y është i barabartë me 0, sepse kështu ishte kushti tek sistemi jon. Pasi kemi dhënë vlerën y-it, e afishojmë në ekran me një mesazh, y baraz dhe vlerën e y-it. Në të kundërt, pra kur x-i nuk është i barabartë me 0, atëherë duhet të kontrollojmë a është x-i më i vogël se sa 0 ose a është x-i më i madh se sa 0, të dyja rastet është e njëjta gjë. Po marrim x-i më i vogël se 0. Në rastin se x-i është më i vogël se 0, pra kushti plotësohet, atëherë kalojmë dhe i japim vlerën y-it ashtu sikurse e kishim tek sistemi. Y baraz x her x minus 1 pjesëtuar për x plus 1. Pasi dham vlerën, e afishojmë në ekran me output. Y baraz and y. Shohim në rastin kur kushti nuk është i vërtet, pra kur kushti është false. Japim vlerën variablit, pra y baraz x plus 2 përmbi x plus 1. E afishojmë gjithashtu. Shkojmë për ta ekzekutuar. Japim vlerën e x-it. Fillimisht po japim vlerën 0. U afishua y barazi me 0. Pra, e morëm vlerën e x-it dhe kontrollojmë te kushti i parë. X-i është i barabartë me 0? Në qoftë se po, atëherë y barazi me 0 dhe u afishua vlera e y-it. Provojmë një vlerë tjetër. Po e marrim x-in 3, pra një x pozitiv, më të madh se sa 0. Kontrollojmë te kushti i parë. X-i është i barabartë me 0? Nuk është i barabartë. Kalojmë tek false dhe arrim te kushti i radhës. X-i a është më i vogël se sa 0? Jo. X-i është më i madh se sa 0. Kështu që ekzekutohet y-i tek false dhe më pas afishohet. E provojmë edhe në rastin e fundit për një x më të vogël se sa 0. E njëjta gjë do të ishte edhe në këtë rast. Pra,
U kontrollua kushti për x-in barazim me 0, ishte false. Arriti te kushti i radhës x më i vogël se sa 0, tani ky kusht është true. U ekzekutua instruksioni për katës dhe pastaj u afishua vlera në ekran. Ka edhe një mënyrë për të bërë këtë afishim. Pra, për mos i bërë afishimet pas çdo kontrolli, ne mund të bëjmë vetëm një afishim të vetëm. Dhe këtë gjë e bëjmë duke vendosur outputin para përfundimit të programit. Pra pasi janë kryer të gjitha instruksionet e mëparshme. Dhe në fund, pasi y e ka marrë vlerën e tij, e afishojmë në ekran y baraz end y. Dhe po ta provojmë, do të funksionojë njësoj si në rastin e parë. Kjo ishte video për sot. Faleminderit dhe shihemi në video të tjera.